Përshëndetje, kemi bori, modele të ndryshme pa fund. Kemi mbi 50 bori. Kemi me një bori, me dy bori, me tre bori, me pesë bori, me gjashtë bori dhe me shumë bori. Cilin dëshironi ju? Boritë janë 12-24 volt, me melodi ose pa melodi, me ajër ose pa ajër. Për gjithë ju që keni traktora 12 volt, dëshironi t'i vendosni një bori 12 volt me melodi, ky është rasti më i mirë. Ja ku e keni, për vetëm 2800 lekë bëhet e juaja. Është dhe me super çmim. Boria është me ajër, është me 5 tyta. Ka kompresorin e ajrit shumë të fuqishëm, i cili është i veti. Transport në gjithë Shqipërinë. Kush është i interesuar të na shkruajë në WhatsApp. Ja t'ja dëgjojmë një herë zërin kësaj. E dëgjoni sa melodi të bukur që ka. Kush është i interesuar të na shkruajë në WhatsApp. Cilësia është shumë e mirë.